aqui hoje na escola, tipo, a puta de mim faz um transistor de transformar. Por facto, eu ordeno a minha sector e se tipo, provar, na vida treia da minha mão, dia que se cria turística que a rir na minha fase avançou de desvilhimi të saj, dhe pa tjetër që për t'i përgjigjur këtyre sfidave shumë rëndësishme që ne përgatisim edhe kapacitetet dhe burimet njerëzore, një pjesë të tyre kemi sot këtu. Për t'i përgjigjur gjithë këtyre sfidave të zhvillimit të këtij sektorit ekonomisë dhe dihet që përveç përfitimeve që sjell zhvillimi i turizmit, edhe sfidat me cilat përballemi janë po aq të mëdha, që lidhen me zhvillimin e qëndrueshëm, jo vetëm zhvillimin e qëndrueshëm ekonomik, por edhe zhvillimin mjedisor. Në aspektin ekonomik, si që thash, përveç përfitimeve që do jenë shumë të ndaja, jemi po aq vetëdijshëm që edhe sfidat janë shumë të ndaja dhe shërbimi cilësor, pasi ne edhe si konsumator përballemi me shërbimin që marrim në sektorin e turizmit, është shumë rëndësishme që të marrim shërbime cilësore dhe përgatisim stafe të kualifikuara të cilat dalin faktikisht nga gjithë shkollat e atelier turizmit në Shqipëri dhe veçanërisht nga kjo shkollë e cila është një shkollë me traditë shumë të gjatë. Kjo është një nga klasës. Të jemi në ambjente të recepcionit, mësohme recepcionistët e arshëm. Pjesa më e madhe e nxënësve bëjnë praktika gjatë gjithë vitit në biznese dhe fal praktikave pastaj dhe punësohen. Kërkesat janë zakonshme nga tregu i punës, edhe pagesat janë nivele shumë të larta për të gjithë ata që janë punonjës të kualifikuar. Dhe këtë 80% të gjithë nxënësve, jo vetëm tek shkolla e atelierit turizmit të Tiranë, por gjithë shkollat e arsimit profesional, fillojnë të punësojnë që në bankat e shkollës dhe më pas e kanë sigurt marrëdhënie vendin e punës dhe marrëdhënien me biznesin në cilin ata punësohen. Lajmi mirë në kuadrën të gjitha këtyre që tham, pra të sfidave të zhvillimit të hoteleri turizmit, të sektorit të turizmit në përgjithësi, lidhet edhe me marrëveshjen të cilën sapo e kemi nënshkruar në shkollën e hoteleri turizmit të Lozanës, e cila është një ndër shkollat më të mira në botë në fushën e turizmit. Ka qenë jo pas sfida, ka qenë një negociatë shumë e vështirë, por më në fund ata do vinë në Shqipëri dhe brenda vitit ne po përgatitemi që të standardizojmë dhe të rrisim cilësinë në nivelin e shkollës së hotelierit turizmit, duke filluar me kurrikulat, me trajnimin e mësuesve, me sigurimin që infrastruktura e shkollës, e cila është shumë e investuar, siç edhe duket, ti përgjigjet standardeve të shkollës së hotelierit turizmit, standardeve ndërkombëtare, pra aty ku sunojmë që të shkojmë. Nga ana tjetër, për të mbështetur gjithë të zhvillime të tregut, të sektorit të hotelierit turizmit, po ndërmarrim edhe një reformë shumë thellë në arsimin profesional, pra me fokus arsimin profesional, ku synojmë që t'i përgjigjemi dhe standardeve europiane, pra mesatarja e BE-s për arsimin profesional është vetë 50%, pra 50% një në dy student që shkojnë në arsim të mesëm, shkojnë në arsim profesional, dhe këtë synojmë edhe ne në përmjet kësaj reforme, që të rrisim atraktivitetin e arsimit profesional, i cili i përgjigjet jo vetëm nevojave të tregut, por dhe këtij interesi të shtuar nga vetë nxënësit, të cilët e ka kuptuar që nëpërmjet arsimit profesional ata kalojnë më shpejt në tregun e punës dhe statistikat flasin vetë. Është punësimi shumë i shpejt, është paga mesatare, rreth 20% e gjithë studentëve që mbarojnë këtu kanë paga mbi 900.000 lekë të vjetra, kuptohet. Pra mbi 900.000 lekë paga mujore. Jetë në gjyruve shkollën në qarë vidin? Në qarë vidin? Në qarë vidin? Në qarë vidin e të ratë? Se vjetë janë maturantë? Jeni maturantë? Në po. Në dhe një vide dhe këdoni me një lekë vetë. Jo, këtë ka fëmë. Marë që tani që ka një. Jo, pas me tani se kënë të kjo të apërinë. Jo, e kanë që për taj një pjesë. Presisht fundjavë. Nësi pak, thime, keni pak... Jo të pjotë, apërë. Kush punon part-time nuk e ka pak të plotë. Super. Një pjesë e këtyre punojnë në fundjavë, për aktivitetet ndryshme që kanë hotele dhe restorante. Kështu që pagat janë shumë të mira për gjithë sektorin e hotelerit turizmit, sidomos dy vitet e fundit. Janë shumë të konsiderueshme. Në fakt ne kemi pasur një numër shumë të regjistrimit. Ka pasur verë disa operatorë në zonën e Dërmiut atje. Edhe ata thoshin që s'është më pyetja sa është paga, pyetja është sa është
aftësia dhe kapaciteti profesional i atyre që marrim, sepse pagat janë absolutisht shumë të larta. Kështu që mësoni sa më mirë. Si vjet në fakt për herë të parë është futur në kurrikula dhe anglishtja teknike për termat e profesionit, përveç anglishtes së përgjithshme, çka do të thotë që punohet shumë që këto përveç komunikimit në gjuhë shqipe, që është gjuhë anëtare, të komunikojmë të paktën në një gjuhë të huaj shumë mirë me terma profesional. Pastaj shkolla ofron edhe dy gjuhë të huaja të tjera, italisht dhe gjermanisht. Kjo edhe fal projekteve që e kanë mbështetur shkollën, sepse shkolla në 96 u hapën për herë të parë. Gjermanisht mbështesin se duan të marrin, po juve. Jo, kemi pas projekte austriake. Ju duhet të ne duhet të ndrojmë këtu në Shqipëri. Bëni vendit dhe ndërkohë duhet ta bëni mirë llogarinë përpara se të mendoni për tik. Sepse llogaria nuk bëhet thjesht sa të japin atje, sa të japin këtu, po bëhet sa të ngel atje në fund muaj dhe sa të ngel këtu. Dhe natyrisht me pagat 400.000 lekë, pa tjetër që atje ngelet më shumë se këtu, po me pagat 900 e 1 milion e 1 milion e ca, kur vjen puna të menager, apo të shefa sale, apo drejtor hoteli, apo pika në shërbim që janë më, më lartë, atëherë duhet bërë llogaria, sa janë taksat atje, sa janë taksat këtu. Sa është qera e shtëpisë atje, sa të kushton, sa të kushton këtu kur rri me prindrit. Sa është transporti atje, sa është këtu. Sa janë sigurimet shoqërore dhe shëndetësore atje, sa janë këtu. Edhe mos harroni edhe atë që a ka të njëri atje që ka kohë me ujë me pikë kafe me ty apo s'ka dhe këtu a bëhet mohabet më mirë këtu apo bëhet mohabet më mirë atje, dhe llogaria në fund del që edhe financiarisht, edhe nga ana e gjendjes së humorit deli ka filluar të dali barazim këtu, po të dali edhe më mirë më sa vitesh në turizëm sidomos. E pranojmë edhe veten që është më mirë këtu. E shprehim. Po ishte një gjime e Lozanë. Po. Dhe anglishtja teknike është edhe një kriteri që do ketë shkollave Lozanës për qatë të kënjë. Fili, mirë, po që për shkolla? Që li vini? Dedikalë, maron, ju se kap një të projektin e rinë në shkollën e Lozanës. Po do rikthehen, se mund bëjmë pas të mesën. Do bëjmë pas të mesën, se do hapet dhe një pas të mesën. Është edhe një dy vjeçar pas mesës, se munduan të bëhen menaxher, rritë karrierë. Pasi për mua, ti mund të mëoj pasi për mua. Je këtu, po çfarë profili ke ndjekur ti që në profil? Në profil në firmën e shtymor. Jo, profil në klasë të 13, të klasë të 12, guzhinë, guzhinë, guzhinë. Do nxjerrim shefa me hyje Michelin. Ktu në këtë ambient punohet si në një hotel real, domethënë, po me letra kështu, mësojnë veprimtari, sekretaria, si shkruhet një CV, si jepet intervistë për punë, si mbahet llogaria financiare në hotel, ndahen në dy grupe. Është pjesa teorike. Marketing. Tani do shohim edhe kuzhinën, aty ku gatuhet. Si bëhet promovimi i hotelit? Rëndësishme është tani që prisim atraktivitetin e arsimit profesional, se nevojat e tregut janë disa fish më të larta se çfarë mund të thonë me numrin e studentëve. Në këtë listë. Kjo është biblioteka e shkollës, kemi literaturë artistike, kemi edhe shumë literaturë profesionale në dispozicion në studentëve të studentëve. Ka një aktivitet që dietohë, biblioteka. Po si kapacitet këtu jeni plot? Po. Ka kërkesë në gjestë dhe? Po, tani mas rekonstruksionit mund të ketë në më një qëtë. Ka hapëse në një që i ka kërkesë. Dhe jemi akoma në fasë që po regjistrojmë, dhe qdo dit ka regjistrimë. Qdo e po me nërgjë? Si jeni? Tu bëni? Praktik në restorantë. Maksimumi që futen në praktik janë 15 deri në 16, se klasa është 32 ose 30 dhe punohet me mësues. Ndërkohë që njëri grup po ngushin, grupi tjetër bën restorant, shërbime të ndryshme.
shërbimi pije dhe shërbimi ushqimit, kombinimi ushqimit me pije. Studentët ta kuptojnë që është zgjedhja më e mirë veçanërisht në kushtet e tregut, jo vetëm sektorin e turizmit, po në gjithë sektorët e tjerë. Në një kohë rikonstruksioni në shkollës, siç e thënë kryetaresha, kapaciteti mund të shkojë rreth nga 806 është tani në 1200, që do të thotë të 400 më shumë vetëm tek shkolla e turizmit këtu. Ata kanë funksionimi me ata të Lozanës, si do jetë? Atëherë ekspertët do vinë tani në shtator, do bëjnë certifikimin e kurrikuleve, pra do shohin si e kemi ne ndërtuar kurrikulën, si do duhet ta përshtasim me kurrikulën e atyre, me shumë mundësi do vendoset anglishtja si një kriter, nëse do vendoset që një treg do jenë gjuhën angleze, kështu që gjuha angleze teknike që ofrohet gjatë është shumë e rëndësishme. Do trajnohet stafi mësimor, patjetër, do duhet që të shkojnë atje në mënyrë që ata mësojnë nga praktikat më të mira të tyre dhe besojmë në janar do fillojnë të certifikohen edhe programet e para të se ka disa programe që ti njësojmë në mënyrë që certifikata që do merret këtu tjetë mos ketë asnjë lloj dallimi nga certifikata që merret në Lozanë. Pra praktikisht ai kontingjenti studentëve që do ikte dhe do edukojë andej do ta marrë këtu dhe kjo do i shërbejë besoj edhe tregut shqiptar po edhe do jetë si një atraksion edhe për vendet e rajonit, sepse nuk ka një prezencë të një shkolle kaq të mirë dhe kaq cilësore as në vendet e rajonit. Ajo është vërtet një shkollë më të mirë në botë. Ato do jenë këtu javën tjetër. Kam bërë kanë qenë gjithë disa herë, kam bërë takime me gjithë zinxhirin e hotelerit turizmi, të gjithë sektorit, pra kanë takuar edhe duhet të flasim me ta edhe për këtë reformë ndonjë të të arsimit personale dhe të ndarje më racionale të kuotave mi disë arsimit për gjithëm dhe arsimit personale. Dhe flasim në më dhe që. Ne po punojmë që jam në arsimit personal, mos të ashtu me vëllën si arsim 4 vjeqar, por dhe fatë shkurëtër. Në që shkollat këthehen si mjediset shfrytëzohen kapacitet të plot, duke dhe në dhe kurse a fatë shkurëtër, një vjeqare, për guzhinjerë, kurse recepcioni, dhe gjitha profilet gujturistike që është shumë e rëndësishme, që jepet vetëm në të këtë shkollë dhe ka një kërkesh shumë të lartë në biznese dhe numri regjistrimeve po vjen rritje. Jemi shpresë plot se deri tani është një numër më i lartë i regjistrimeve se vitin e kaluar, por kapacitetet janë dhe më të larta dhe gjithë rikonstruksioni, investimi i bërë nga qeveria shqiptare, po rrit kapacitetet. Në gjithë Shqipërinë ka shkolla të turizmit, shkolla profesionale, por kjo është më e madhja me kapacitetet më të larta. Më jep dëvarisëm shumë. 3.600... Regjistrime të rime. Ja, është okej, po duhet rritur më shumë. Ne synojmë minimalisht 4.500 dhe më shumë çdo vit dhe të gjitha janë rikonstruktuar 4 shkolla. Që zikë ne qëmë 4.500 në vit, atë jemi çdo vit në 4.500 jemi një mirë. Ata janë infrastrukturës dizajnët janë të knaqur? Do me thënë të knaqur, sepse din që shkolla është në proces të rekonstruksioni, po akoma nuk e kanë parë të mbaruar. S'kanë parë të pjesën, nuk e kanë parë të pjesën dhe kanë vizituar kur ishin një herë në spa. Po s'kanë parë? S'kanë parë të pjesën që parë tali, që sa po kanë mbaruar rekonstruksion. Si e në thank you.
përmashtimi i shkollave me qëllet e fërmë të përse të përse të përse duke i pasur të dyja këtu, i shërbej më mirë gjithë të zinxhirit dhe vetëm zonë në gjithë gjithës. Që dhe kësaj që kanë varuar në këtë moment, pasi do duhet t'i kthehen, sepse ata teknologjia në pushon për dhe një unit. Kjo është baza pothuajse është investimi i qytetit shqiptar i paradisëve, dhe gjithë pajisja e ambientit, gjithashtu, është dedikuar vetëm për praktikat profesionale. Ju shënoj foto sa bërë. Ne kemi edhe një kështu histori suksesi që ishin nxënës të shkollës pasi kanë kontribuar në tregun e punës për 10-15 vjet. Janë rikthyer në shkollë si mësues. E njohin shumë mirë shkollën, profesionin dhe është shumë mirë domethënë se në eksperiencën e Në nga vasë si e flakë rronë. Për shëllëri. Mi? Së pasë këni Jezu? Se, po ma pa të lumë si. Në fazat e fundit për gatitjes. Edhe kuzhina është investimi i qeverisë shqiptare, i bërë para 2 vitesh. Është një infrastrukturë moderne, shpeshjere është më e mirë se sa në biznes, ku përnë praktika në zëndësit. Në zëndësit pisa më e madhe që janë këtu, përvec se praktikantë janë dhe të punësuar, në hotele shumë të rëndësishme brende, edhe brende të reja që janë ndërtuar në Tiranë, vitet e fundit. Mirë? Ja shumë të knarë. Kur e mbaroni këtë torturë? Qa vite jemi? Jemi vite 3. Në gjithë funksuar. Djali është dhe fitu e si qmimi të parë në konkursin e gastronomisë që u bërë në marë, një disë shkollave të mesme profesionale, fitu e si kupës bashkë me dyrë kolegët e vetë, në shokët e të të Po kemi me këshikë shumë për bashkë shëtare, që kërë si dhe me marë të me që cilë një dhe shokët? Unë kam që vetë në të depozita, do më thamë kam pas dashur kisha pasionin e kuzhinës, edhe në klasën e tjeti gjithë të pasione, duke gatuar në shtëpi. Edhe mamaja më sugjeroi këtë shkollë, edhe fillova këtu. Stafi pedagogjik ishte shumë i mirë, më ka futur në rrugën e duhur për profesionin tim, edhe më ka shtuar dashurin për atë profesion. Gjithashtu më ka futur edhe në praktika. Punon ndërkohë? Po, punoj. Do të thonë, nuk është një lloj problemi në këtë shkollë. Nuk është si gjimnazi që ke një lloj vështirësie për të arritur atë, për të filluar një punë. Pasi mbaron shkollën, punën e ke siguruar. Po dhe gjatë shkollës punon? Edhe gjatë shkollës. Në të gjithë shkolla ka një borë, dhe kuetari borë është në gjithë më një profesus të biznesi. Mësusët të shkollë, ose për këto ishë në zënës të shkollës, që rikëtehen me status tjetë. Në kapsë. Në kapsë.